Gjykat e posaçme ka rrëzuar kërkesën e mbrojtjes së ish-ministrit Fatmir Mediu për marrjen e dëshmive të 5 shtetasve amerikan me videokonferencë. Dëshmit do të merren nga agjentët e FBI-së dhe pranohet të jetë i pranishëm edhe avokati amerikan i Mediut. Pyetjet janë dërguar më herët nga SPAK drejt agjentëve të Birosë Federale të Hetimit. Seanca e radhës do të zhvillohet më 15 maj në orën 10.